ushqeje dëshirën e eksplorimit si fillim nga Shqipëria jote. Po udhëtojmë sot drejt kepit të Rodonit, kepit më të madh të vendit tonë, që mban emrin e një perëndie ilire, një riptoke në formë nga dishulli, i gjendur 60 km larg Tiranës, i cili futet në brendësitë të detit Adriatik, i kufizuar në veri nga gjiri i Rodonit dhe i Lajzit në jug. Për fare pak ecje, mund të arrim në këtë pik, e cila ndodhet pothuajse 30 metër mbi nivelin e detit, nga ku shihen qartë kodrat argjilore të mbuluara me bimësi, dhe ku kombinohen shumë bukur dy ngjyra tepërshplose, e kaltra e detit dhe e gjelbra e bregut. Në këtë zonë, gjithashtu, ndodhen shumë bim medicinale. Ky shteg me bimësi të dendur vizitohet çdo javë nga grupe turistësh. Përshëndetje! Si po kaloni në këtë ditë kaq të bukur këtu në Kep? Po kalojmë shumë bukur, është shumë ditë e bukur. Pse keni zgjedhur pikërisht Kepin e Rodonit për të kaluar fundjavën tuaj? Ne organizohemi shpesh me miqtë dhe vim këtu në Kep, edhe këtë herë kemi ardhur për të bërë xhiro me kajak. Herë të tjera kemi bërë peshkim, kemi bërë kampingje ose downhills. Dhe e kalojmë shumë bukur këtu në Kep, në vërtetë. Po, është një gjë shumë e bukur. Ndërsa këta djem kanë zgjedhur që fundjavat t'i kalojnë duke shërbyer si guid për destinacionet e ndryshme, e krijuan grupin për të thirrur edhe të rinjtë të tjerë. Pse kjo formë për të bashkuar të rinjtë? Sepse kjo është një super formë e mirë për të argjuar sa më shumë energji, natyra, ajri, deti, kodrat, gjithashtu, janë një efekt shumë pozitiv ndaj të rinjve të sotëm. Por çfarë përshtypje kanë turistët kur vinë për herë të parë këtu? Përshtypja e parë është që natyra është kaq mbresëlënëse, gjithashtu pjesa e detit, kisha ku ata vizitojnë, dhe Kalaja Skënderbeu, që është një monument kulturor shumë i rëndësishëm për ne. Në këtë kep gjendet Kalaja e Skënderbeut, e ndërtuar në vitin 1452. Me një pamje të mrekullueshme nga deti. Si rezultat i veprimtarive gërryese, një pjesë e mureve janë zhytur në nujrat e Adriatikut. Pran kalas ndodhen edhe rënojat e kishës së Shën Pjetrit, të cilat konsiderohen si vend i shenjtë. Po kaq interesante është edhe kisha e Shën Andojt, një monument kulture, e cila përdoret shumë edhe nga çiftet e reja për të realizuar fotot e dasmës së tyre. Ata me aventurierët zgjedhin të udhëtojnë drejt kepit të Rodonit me biçikletë, duke sfiduar temperaturat e larta dhe rrugët malore. Përshëndetje, Çuna! Më thoni pak, cila është pjesa më e bukur e sfidave të këtij udhëtimi? Destinacioni mrekullueshëm, nuk më intereson fare lodhja duke ditur që në fund do kemi këtë super trofe. Të kalosh një ditë në këtë thesar me një kombinim fantastik të natyrës, kulturës dhe historisë, mund ta quash padyshim një ditë me fat. Kepi i Rodonit është gati për sezonin turistik. O sa keq që nuk patët mundësi të lashit në det. Me gjitha të, mua më pëlqeu materiale, sidomos filmimet, shihej me ëndje. Dhe që në finale uroj të ndryshoj motit, shkosh diku dhe që edhe ti të lash në det, je shile. Pra, ti po është tim se do me e patë zhveshur. Jo, nuk është e thënë prezentuese, personazhet e reportazhit. Unë një vend bregdetare kam menduar për finale, në fakt. Me dete ke mendu finale? Po, doja që të afrohesha pak me vend lidhje. Ja, një votim, po ose jo, pa u menduar gjatë. Faleminderit! Shpito, Eno, po jo! Unë s'funksionoj do të në presion. Jepi vjeta. Mua më duket përsëritje e vetës tënde. Nuk ka përmirësim ose diçka që të habisim më tepër nga çrek finale në gjysmë finale dhe
të gjitha përshkrimet, përveç faktit që janë planet realizuara prej teje, dhe kjo është shumë e vlerësueshme, pjesa tjetër është një kronik që bëhet për shembull çdo vit. Më pëlqeu një soi kronika në fakt, po pse unë vendos prapë të punën? Jo. S'ka problem. Edhe mund mos a vendosësh. Mund ta vendosësh ti. Okej.